njihuni me shtëpinë më të frikshme në botë. Aty njerëzit gjenden të kthyer përmbys dhe të vdekur. Shtëpia 112 Ocean Avenue, e cila ndodhet në qytetin e Amityville në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga jashtë duket si një shtëpi normale dhe komode për të jetuar. Por në fakt kjo shtëpi konsiderohet si shtëpia e horroreve nga banorët e kësaj zone. Shtëpia në fjalë ka tmerruar njerëz nga brezi në brez. Tmerret në vilën 112 në Amityville kanë shokuar shumë njerëz që e kanë marrë me qira për të jetuar aty. Por historia e çiftit DeFeo ka qenë historia më e frikshme që ka ndodhur aty. Në vitin 1965, Ronald DeFeo dhe gruaja e tij u zhvendosën në vilën 112 Ocean Avenue së bashku me 5 fëmijët e tyre. Familja DeFeo vendosi të ndrojë emrin e shtëpisë duke e vënë High Hopes. Por gjatë orëve të para të 13 nëntorit të vitit 1974, jetët e të gjithë anëtarëve të familjes DeFeo ikën nga kjo botë përveç njëri prej djemve. Bashkëshortët DeFeo dhe 4 nga 5 fëmijët e tyre u gjendën të vrarë brenda shtëpisë. Ata u masakruan brutalisht në shtretërit e tyre. Familja DeFeo ishte ekzekutuar që të gjithë nga njështën me armë në shpinë. Të gjithë anëtarët e familjes, përveç mamas, u vranë në shtretërit e tyre dhe u gjetën të kthyer përmbys me fytyrë në jastëk dhe krahët e kryqëzuara punë në jastëk. Nëna u qëllua me plumë në fytyrë, e cila u gjetë shpërfytyruar. Misteri deri tani është zgjidhur deri në gjysmë. Të nesërme në 14 nëntor, policia merr 23 vjeçarin Ronie DeFeo për pyetje, djali i madh i mbijetuar dhe i vetmi i masakrës. Ronie rrëfeu se ishte ai që kishte vrarë familjen e tij me pushkën që i ati e përdorte për gjueti, ku më pas e kishte hedhur atë në lumin prapa shtëpisë. Por një dyshim mbetet ende sot. Të gjithë trupat u gjetën përmbys me kokë në jastëk pa shenja dhune. Si arriti Ronie të mos gjej vullesrit pas të shtënës së parë? Kjo gjë ka mbetur mister ende sot e kësaj dite. Regjisor të famshëm në Hollywood kanë bërë miliona duke realizuar filma për të. Misteret e kësaj shtëpie nuk janë zgjidhur ende.